Superstrada Fushë Kruje-Milot, një nyjë e rëndësishme që lidh Shqipërinë e Veriut me Tiranën e mëtej me Jugun, është amortizuar në disa pjesë të saj, duke krijuar probleme të shumta për përdoruesit e rrugës. Në asfalt janë krijuar gropa të shumta, duke ngadalësuar lëvizjen e mjeteve. Aksi më problematik i Superstradës është ai nga Fushë Kruja deri në Thumane. Kjo rrugë është skandaloze me plot kuptimin e fjalës, sepse u gëzuam që tashmë na erdhi e ashtu qytë autostradë, se nuk i ka parametrat e autostradës. Por më e keqja është se në këtë autostradë, i thanëshin, është bërë gropa-gropa. Është bërë rrugë gropa-gropa, edhe mi fjalë neve kena njën stop. Filo sezoni turistik, nuk me kushtorëm ta, që është e turbër, turbë si shqiptarë zina, a turbë e faqezinës. Ashtë e shatrume, kurse fondi tyre ashtë morë, do shteti s'ka dhungë fare. Firma për zgjedhur për mirëmbajtjen e rrugës ka nisur riparimin e saj në disa segmente, por punimet po ecin nga dalë. Së shpejti pritet fillimi sezoni turistik dhe amortizimi rrugës do të krijojë jo pak probleme në qarkullimin e turistëve.